Pullazi i muzeut në Malishevë të enjtën ra në tokë, shkak u bën erërat e forta. Por përveç dëmeve materiale nuk pësoj askush, pasi në kohën kur kulmi ra nuk qëlloj askush afër muzeut. Në shesëm të edhe rasish një fërfullazë më adhe, po veç ku ka marrë të përvohu, në ka bi belasta, në ra që atje një onë, që do, po në faka dhe fati që s'pat njerës. Qytetarët po thonë se ndërtimi jo edhe aq i mirë i objektit bëri që të bije kulmi. Njerës veç me marë pare, jo me kry punën si duhet, për atë arsye edhe kjo ka ndohet. Shef një dhe vetë jo se që është për punu me. Me shqip ka qas, me thonë një, ku me ditë shka të vogël, zbantë me këmi kja punë, qa bërë këto. E dikush tjetër, erë më të fort nuk mban men të këtë fryer në këtë anë. Pej me nxjesi shumë të fort e në kohë. Dë bajke, që ti nëzë kam shpirën, dë bajke. Në ke me dë bajke. Po kjo përënia i ka atë në punë duhe. Drejtuesit e muzeut nuk deshën të flasin për atë që ndodhi të enjtën paradite. E në komunën e Malishevës, thanë se i kanë evidentuar disa raste, ku erërat shkaktuan të lashe. Këtu bën me dije se sanimi i gjendjes së pullazit të muzeut do të nisë të bëhet gjatë ditës. Komune ka marrë masat me njëherë dhe gjendja do të sanohet gjatë ditës sotme. Pritet fillojnë të marrë punime gjatë ditës sotme dhe pritet që brenda ditës të intervenohet në kulmi. Kështu edhe ndodhi. Pas ditën e sajentës, disa punëtor u pan tek sa hoqën pullazin e muzeut që ra në tokë dhe filluan punën për të vënë një kulm tjetër këti objekti.